thënë që deindustrializim, do më thënë industrializim zero, klubi Romës. Dhe e dyta, mafia siciliane do fut gjithë drogën në Evropë. Kupton? Ky tha, jo tha, unë do të filloj Italinë e Jugut tha, dhe nuk do lëm mafian dhe filloj ta luftonte. Kupton? Dhe eliminuan, ja bënë film para një viti, thënë, çu do të vrasim, edhe e vranë. Tashi, ju e dini që shqiptarëve vetëm të shtegi ju kanë lënë për të jetuar, vetëm të shtegi ju kanë lënë, emigracionin, të merren me drogë, të fuzin parat e drogës dhe të jetojnë. Ju thoni tashi që këtë shteg ta mbyllin, nuk e mbyllin, se po mbyll ky shteg, këtu ka destabilitet. Më kupton? Se puna ja, kjo është e vërteta. Me çfarë do jetojnë? Tashi juve thoni sa doni, s'ka të mban në fshat. Jo, jo. Tani ne i përkasim institucioneve, po i lëm gjithë atë rehapin portat për çdo gjë dhe librave shkencor që flasim për këto. Po i kanë hapur ata që na kontrollojnë. Ne jemi shumica çako. Ne jemi shumica që edhe formojmë edhe diplomojmë gjithë studentët që dalin nesër dhe punojnë në këto institucione. Hap një universitet privat dhe shiko kush do të vijë me këto teoritë tua se teoritë që themi ne janë teoritë të gjithë pranuara globalisht. Unë mbylla me çunin aty. Se tani çfarë? Përgjigjem ato diskutimet që te unë di respektova, megjithëse nuk ishin për këtë panel ku jam unë të paktën, se jam pedagog dhe nuk mund të ri dot në një panel ku flitet. Ne mos distancohuti se. Jo, jo, u distancova un patjetër në një panel ku flitet për kryetar shtetësh me probleme orientimi etj etj. Kjo është problem, por te kjo më lër të them fjalën time, unë respektoj çfarë thua, por nuk ta pranoj atë që thua. Është komplet shumë larg asaj. Atë realiteti që njohim ne, që diskutojmë me organe lizbatuese e edhe të huaja partnerë. Do të shikosh komendet e shqiptarëve kur ti bën. Tani dëgjoj. Këtyre që thua ti dhe këtyre që them unë. Komendet nuk kanë nevojë për komente. Unë vi këtu dhe them atë që e them atyre në auditor. Unë vi për karrierë, unë vi që të them shqiptarëve të vërtetën. Më kupton? Edhe një herë. Të dy të vërteta, po vërteta tona janë shumë larë me njëra tjera. Ka... Tani nuk kemi arë, mos kam arë për debat, absolutisht. Ti e një vërtet ndryshe nga ajo që e njohim ne. Ne mi që njohim ne, e njohim shumë vjetër, po debat të bëjmë. Atë që kemi njohim shumë pak. Ti pa dashur bërej një debat shumë të bukur tani, ja? Dhe me thëmë, pa dashur debat me këtë që bërej tani tomë, edhe kjo është e hiper. Po, Çako, kam shumë vite, kam mike tjere tjere, po kur vjen puna ke këto gjera, ne gjithmonë nuk bjem dakord. Po bravo, po japra që ja the. Dhe kjo është, dhe kjo është e bukura, pra kjo është. Mirë, mirë, po edhe energjia është. Duhet t'ia thuash në moment, po i thëj që energjia dhe masa për të bërë me ty Ervin. Varet ça botësh. Po jo më pozitiv tani. Po bëre shumë mirë pra sepse shikoj, ja them me etik. Pra ja them me etik, nuk kishte fyerje. Fakut të përgjigj gjithashtu me etik. Po themi që tema. Po është e bukur e gjitha, po është e bukur kjo, pra. Bravo Ervin Karamusha tu. Kemi teoritë zyrtare i zotroj shumë mirë. Më beso. Kto që po të flasun, po ty në të linjën tënde flasën mirë se ty. Ose në kryetari i Komisionit të Sigurisë. Edhe se Ervini. Po stivon në dyshim, po në momentin kur ju nuk jeni lek, ju nuk leton të bëni një derë. Ose do të bëni një derë. Ose bëni zgjidhje. Ose do të lutem bëni një derë. Ervini, faj sekond. Please, një sekond. Të kërkoj ndjesë, kam shumë gjatë. Patjetër. Të lutem futu pak në rol. Dhe tani bë sikur je ti që flet me gjuhë të drurit. Pra, siguria ti po flet me gjuhë zyrtare. E me gjuhë zyrtare. Të flasun ato që thua ti, apo ti thjesht që them. Jo. Do të kërkoj ti atë. Se bën. Sa them gjëra më të bukura se ajo sa do të ai. Po. E bën. Po normal se e po ndroj një role. Falëre. Ervin, please. Ku ja po çef të ndroj role? Po çef. Jo, po çef të paraqyti, po çef të teatrit. Unë do të thash parë nuk mund të them dot. Dgjoj. Absolutisht. Sa kodrutem, mund të flas vetëm 60 sekonda me gjuhë të drurit, pra sikur ti ishe ti. Për shembull, ja ta bëj unë pyetjen. Si pamjekër, si pamjekër, si pamjekër. Jo, jo, jo. Si pa kapele. Jo, jo, për shembull, më thuaj të kundërtën e kësaj që të kundërtën e asaj që më the lidhur me këtë të DEA-s. DEA ka ardhur në Shqipëri për të ndihmuar strukturat policore dhe qeverisë dhe doganore të shtetit shqiptar, të cilat kanë një menaxhim të dobët dhe nuk kontribuojnë në arealin ballkanik dhe evropian në luftën kundër krimit të organizuar dhe sidomos të drogës. Nuk kanë dhënë një kontribut të mjaftueshëm për pastrimin e parave, për ndalimin e pastrimit të parave, ja? Sepse kapacitetet e qeverisë kanë qenë jo kompetente, po vullneti politik i qeverisë ekziston. Kryeministri ynë, ministrat tanë, Partia Socialiste, Majoranca, kanë bërë përpjekje të jashtëzakonshme. Bile që kur ka ardhur në pushtet një nga 4 pikat e kolonës që paraqiti kryeministri ynë, tha, ne do të luptojmë krimin e organizuar, dhe do të ulim në të gjitha drejtimet ato rezultatet negative që ka patur policia e Partisë Demokratike. Dhe me të vërtet, si që shikoni, janë ullur shumë.